الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله.
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Sot do të përmend Hazret Amir bin Fuhairan dhe përmendja e tij është e gjatë në historinë islame. Ai ka luajtur rol të rëndësishëm në historinë islame, ka qenë pjesë e disa ngjarjeve të rëndësishme dhe ngjarjet janë të tilla që duhet të shpjegohen me detaje. Titulli i tij ishte Abu Amr dhe ai vinte nga fisi Azad dhe ishte sklavi i vllait nga nëna i Hazrat Aishas, Tufail bin Abdullah bin Sakhbira. Ai ishte me ngjyrë i Khiafi, vllai i Khiafi, që do të thot vëllezër nga nëna dhe baballarë të ndryshëm. Hazrat Amir bin Fuhaira ishte ndër muslimanët e parë dhe ai e pranoi islamin përpara se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam të hynte në Dari Arqam, dhe ai kulloste dhite Hazrat Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Pasi e pranoi islamin, ai u përball me sfilitje dhe vështirësi të rënda nga mohuesit. Më pas Hazrat Ebu Bekri e bleu dhe e liroi. Në kohën e mërgimit, pra të hijretit, kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe Hazrat Ebu Bekri qëndruan në shpellën Theur, ai kulloste dhite Ebu Bekrit dhe Ebu Bekri kishte porositur që t'i sillte dhit në grukën e shpellës. Ai gjithë ditën i kulloste dhe në darkë i sillte afër shpellës. Atëherë të dy, pra i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe Hazrat Ebu Bekri, milte dhit dhe pinte qumsht. Hazrat Amir bin Fuhaira shkonte hap pas hapi pas Abdullah bin Abi Bekrit në mënyrë që të fshiheshin gjurmët e këmbëve të tij dhe mohuesit të mos e marrin vesh që ku po qëndronin profeti sallallahu alaihi wasallam dhe Abu Bekri. Kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u nis nga shpella Theur për të shkuar në Medinë, atëherë edhe Amir bin Fuhaira ju bashkua dhe mërgoi bashkë me ta. Hazrat Ebu Bekri e hipi në deven e tij mbrapa vetes dhe atëherë udhërfysi i tyre ishte një idhujtar i Banu Adilit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam pas mërgimit vendosi vllazëri mes Hazrat Amir bin Fuhairas dhe Hazrat Harith bin Ausit ibn Muazit. Hazrat Amir bin Fuhaira mori pjesë në betejën e Bedrit, po ashtu edhe në betejën e Uhudit dhe në ngjarjen e pusit me Una ai ra dëshmor në moshën 40 vjeçare.
Përpara se të bëhej mërgimi, Hazrat Abu Bekri liroi 7 skllëvër, të cilët sfiliteshin në rrugën e Zotit. Dy ndër ta ishin Hazrat Bilali dhe Hazrat Amir bin Fuhaira radhiyallahu anhuma. Ngjarja e hijretit përmendet në histori. Hazrat Aisha radhiyallahu anha, duke treguar këtë ngjarje, thotë që një ditë ne ishim në shtëpinë e babait, pra të Hazrat Abu Bekrit, në mes të ditës dhe ishte kohë vape. Dikush tha Abu Bekrit që po vjen i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam të mbuluar, me kokë të mbuluar. Ai erdhi në një kohë kur zakonisht nuk vinte. Hazrat Abu Bekri tha, të fljofshin prindërit e mi, o i dërguari i Allahut, pasha Zotin, ka në një gjë me rëndësi që ke ardhur në këtë kohë. Ndërkohë, profeti sallallahu alaihi wasallam mbriti te dera dhe kërkoi leje për të hyrë brenda. Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu e lejoi, ai hyri brenda dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha Abu Bekrit që largoi këta që i ke afër. Hazrat Abu Bekri i tha, o i dërguari i Allahut, ty të fljofshin prindërit e mi. Në shtëpinë tonë kemi vetëm njerëzit e tu, pra Hazrat Aisha dhe nana e saj. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha se Zoti më ka dhënë leje për të mërguar. Abu Bekri tha, o i dërguari i Allahut, edhe mua më merrni, ju lutem, të fljofshin prindërit e mi për ty. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha se po, edhe ti hajde me mua. Atëherë Hazrat Abu Bekri tha, o i dërguari i Allahut, prindërit e mi u fljofshin për ty. Un kam përgatitur 2 deve, njërën të lutem merre. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, po, do ta marr, por me duke paguar. Hazrat Aisha radhiyallahu anha tha që atëherë ne shpejt përgatitëm ushqimin për rrugë dhe plaçkat. Ushqimin e futëm në një çantë me lëkurë. Pra vajza Hazrat Asma e Abu Bekrit lidhi çantën me duke krisur një pjesë të rripit të saj. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e quajti dhatun nitaq. Kur Abu Bekri dhe profeti sallallahu alaihi wasallam u fut në Theur, qëndruan 3 net aty. Hazrat Abdullah bin Abu Bekr shkonte gjatë natës te ta dhe në mëngjes herët mbërinte në Mekë dhe gdhinte me mekasit duke lënë përshtypje që ai nuk kishte dalë jashtë. Gjatë ditës dëgjonte përshprimat e tyre, sekretet e tyre, se çfarë po përgatisnin, i kuptonte dhe kur në kohën e mbrëmjes përsëri nise për në shpellë dhe u tregonte. Robi i Hazrat Abu Bekrit, Amir bin Fuhaira, merte një dhi me qumësht dhe e çonte deri te shpella gjatë natës dhe ata të dy pinin qumësht të freskët dhe kalonin natën. Amir bin Fuhaira nise nga fundi i natës, pra për 3 net ai kështu veproi dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe Hazrat Abu Bekri kishte paguar për të qenë udhërfyes një njeri të fisit Banu Badil dhe ishte udhërfyes mjeshtër. Ai kishte lidhje me As bin Wailin, pra me fisin As bin Wailin, edhe ishte një mohues, pra ishte një prej idhujtarëve. Megjithatë, Hazrat Abu Bekri dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e besuan dhe
pra i dorzuan devet e tij dhe thanë që pas 3 ditësh ai në mëngjes ti sillte devet tek shpella Theur. Amir bin Fuhaira dhe ky udhërfys shoqëruan Hazrat Abu Bekrin dhe Profetin sallallahu alaihi wasallam dhe udhërfysi i çoi deri në Medinë nga rruga pran detit. Kjo është rëfimi në Buhari. Suraka bin Malik bin Gjaushëm thoshte që tek ne erdhen postierët e mohuesve dhe thanë që kushdo që do të sjell Profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe Abu Bekrin të burgosur ose të vrar do të jepet një çmim i madh. Ndërkohë isha aty dhe erdhi një njeri tjetër kur ne po diskutonim që si do të kapnim, si do t'i gjenim, ku do t'i gjenim. Ndërkohë thot erdhi një njeri i cili më tha mua që o Suraka, unë sapo kam parë disa hije te Bregdeti dhe unë jam i bindur që ata janë Muhamedi dhe shoku i tij. Suraka tha që unë isha i bindur që ai po thoshte të vërtetën, por unë i thash, jo, nuk është kështu. Duhet kesh parë filanin dhe filanin. Se ata u nisën para nesh, para syve tanë. Më pas qëndrova edhe pak kohë në atë kuvend në mënyrë që ta bindja personin në fjalë se unë nuk do të nisesha për t'i ndjekur sepse e lakmoja shumë çmimin. Edhe më pas kur kaloi pak kohë u çova, shkova në shtëpi, i thash sklaves të më bënte gati kalin edhe ta çonte mbrapa kodrës. Ishte një kodër e vogël prapa shtëpisë së tij. Kështu që mora ushtën time dhe duke u mbështetur ndaj ushtës dhe hipa në kal, pra tregon detaje se si ka vepruar vetëm për të fituar çmimin e madh që ishte përcaktuar. E përkthela kalin dhe më pas e renda kaq shpejt sa që u afrova Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe Abu Bekrit. Atëherë kali im urzua. Unë u qova dhe nxora një short nga shigjetat e mia për të kuptuar se a mund t'i dëmtoja apo jo. Pra, a mund të dilja në këtë mision, por fatkeqësisht doli ajo që unë nuk e desha. Shorti doli kundër mendimit tim. Por prap e qova kalin dhe hipa në kal dhe përsëri fillova të rendja. Përsëri duke vrapuar kali urzua, ndërkohë isha kaq afër kur mund ta dëgjoja Profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam i cili po këndonte Kur'anin. Ai nuk shikonte andekne, kurse Hazreti Abu Bekri vazhdimisht kthente kokën dhe më shikonte mua. Por këtë herë këmbët e kalit ishin gati deri në gjunjë në rër. Dhe i bërtita, e shava, dhe ai nuk mund t'i nxirrte dot këmbët, kur vet i tërhoqa me shumë fuqi, kaq shumë rër u përhap, saqë sikur të ishte në një tym. Pra, kali ishte fundosur në rër dhe kur ai e nxori, u bë gjithandej vetëm pluhur. Atëherë përsëri nxora short nga shigjetat dhe doli e njëjta gjë që unë nuk e pëlqeja. Pra, që do të thoshte që unë nuk duhet ta ndiqja Profetin dhe Abu Bekrin dhe nuk duhet t'i zija. Atëherë
i thira me zë të lartë dhe thash, jeni në paqe. Pra, atëherë ata u ndalën. Pra, ai u dërgoi mesazh se nuk kam më ndonjë mendim të keq për ta. Kur atëherë ju afrova, pra kur e rregulloi niyetin, edhe kali filloi të vraponte, filloi të ecte mirë. Dhe më pas, duke parë që gjitha këto pengesat tregojnë që në të ardhmen ky njeri do të ketë sukses, edhe atëherë i thash profetit sallallahu alaihi wasallam diçka që kishte ndodhur në Mekë, se arabët Mekasit kishin caktuar çmimin e madh për të, edhe unë isha nisur pikrisht për ta gjetur këtë çmim. Më pas profeti sallallahu alaihi wasallam i dhash mjetet e mia, ushqimin e rrugës, duke thënë se ndoshta u duheshin, por ai nuk më mori. Pra profeti sallallahu alaihi wasallam refuzoi të merrte. Dhe as nuk më kërkoi ndonjë gjë tjetër përveç se më tha që, pra i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam më tha që mos u zbulo njerëzve për udhëtimin ton. Pra të mos i tregoja askujt që nga cila rrugë po shkonin ata. Atëherë i thash të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam të më shkruante një garanci për paqe. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha Amir bin Fuhairas, pra ky që ishte sklav, por tashmë ishte i liruar, dhe që udhëtonte bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, dhe ai shkroi në një lëkurë garancin për Suraqën. Më pas i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam u nis për në Medinë. Ibn Shahabi thot që Urwa bin Zubairi i tha që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam gjatë rrugës takoi Hazrat Zubairin, i cili po kthehe nga një karvan tregtar i muslimanëve nga Siria. Hazrat Zubairi radhiyallahu anhu i dha të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe Hazrat Abu Bekrit veshje të bardha. Dhe në Medinë muslimanët kishin dëgjuar që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte nisur nga Mekka. Dhe për këtë arsye ata çdo ditë në mëngjes dilnin në fushën Harra dhe aty e prisnin derisa i largonte vapa e mesditës. Pra deri në drekë, qëndronin aty nga mëngjesi deri në drekë, edhe kur dielli ishte i fuqishëm nga vapa ata ktheheshin. Prisnin kur do të mbërrinte i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Një ditë kur ishin kthyer në shtëpitë, atëherë një hebre i cili ishte hipur në shtëpinë e vet për të parë diçka, pa nga larg dy njerëz me veshje të bardha dhe mirazhi pak nga pak po largohe prej tyre. Fillimisht ata dukeshin si një aurorë dhe më pas qartësoheshin. Hebreu nuk rezistoi dhe tha: "O banorët e Arabisë, po vjen kryetari juaj të cilin po e prisnit." Pra ai dinte që muslimanët për ditë vinën aty dhe prisnin. Me të dëgjuar këtë, muslimanët menjëherë morën armët e tyre dhe shkuan në fushën Hurra dhe aty e mirëpritën profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam u kthye djathtas dhe qëndroi në lagjen e Bani Amr bin Auf. Kjo ishte ditë e hënë dhe muajt Rabiul Awwal. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk fliste, ndërkohë i dërguari Abu Bekri ishte ngritur në këmbë. Nga ensarët ata që nuk e kishin njohur profetin sallallahu alaihi wasallam filluan ta përshëndesnin Abu Bekrin derisa dielli lindi dhe profetin sallallahu alaihi wasallam i bonte dritë. Atëherë Abu Bekri mori një qarqaf dhe i bori hije profetit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë njerëzit kuptuan që ishte ai profeti sallallahu alaihi wasallam.
Më pas profeti sallallahu alaihi wasallam qëndroi 10 ose më shumë net në këtë lagje dhe aty më pas u ndërtua xhamia mbi bazën e takvas. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte falur namazin në atë xhami. Më pas profeti sallallahu alaihi wasallam hipin e deve dhe hyrin në Medinë dhe njerëzit shkonin në këmbë bashkë me të dhe deveja u ndal aty ku sot është xhamia e profetit. Ai ishte vendi i Suhailit dhe Sahlit, një fushë e hapur ku këta dy djelmosh thanin hurmat e tyre. Pra këta ishin dy jetim që ishin në kujdestarinë e Hazrat Saad bin Zararas. Kur deveja u ul aty, atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që në dash Zoti këtu do të jetë shtëpia ime. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i kërkoi këtyre dy djemve çmimin e kësaj fushë këtij vendi që ata të ndërtonin një xhami atje. Ata thanë se jo, o i dërguari i Allahut, ne duam të japim falas, dhurat. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam refuzoi dhe tha se jo, tokën do ta marrim me çmim. E bleu dhe më pas muslimanët ndërtuan një xhami atje. Profeti sallallahu alaihi wasallam vet merrte tullat bashkë me muslimanët edhe i sillte dhe gjatë këtij aksioni këndonte هذه الحمال لا حمال خيبر هذا أبرر ربنا وأطهر. Më thënë, kjo barë nuk është si bara e Khayberit, po kjo barë është shumë e pastër dhe shumë e dëlirë. Dhe thoshte, Allahumma innal ajra ajrul akhira farhimil ansara wal muhajir. Më thënë, o Allah, shpërblimi i vërtet është shpërblimi i ahiretit, më shiroj ansarët dhe muhajirët. Edhe ky është rëfim nga Sahihu i Buhariut. Hazrat Kalifi i dytë i Mesit premtuar alayhis salam gjithashtu tregoi rreth ngjarjes së mërgimit në atë mënyrën e tij shumë të bukur. Dhe për këtë arsye unë këtu dua ta sjell edhe fjalët e tij. Ai thotë që më në fund Meka thuajse u zbraz nga muslimanët, mbetën vetëm disa sklever. Profeti sallallahu alaihi wasallam vet, Abu Bekri radhiyallahu anhu dhe Aliu radhiyallahu anhu. Shqetësimi që gjahu i tyre shumë shpejt do të dilte jashtë kufive, i mblodhi krerët e Mekës për të këshilluar dhe për të arritur në ujdi që ta vrisnin profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Sipas planit të veçantë të Zotit, dita e caktuar e mërgimit të profetit sallallahu alaihi wasallam ishte e njëjtë me atë që kishin lënë krerët për vrasjen e tij. Ndërsa kundërshtarët po mblidheshin pranë shtëpisë së tij për të vendosur unazën e rrethimit në errësirë të plot, profeti sallallahu alaihi wasallam po dilte nga shtëpia. Pra, nga njëra anë mohuesit po mblidheshin për ta vrarë profetin dhe nga ana tjetër Zoti i tha profetit që të dilte nga shtëpia. Mekasit, thot Kalifi i dytë, me siguri druheshin se mos e kishte marrë vesh profeti sallallahu alaihi wasallam planin e tyre, prapse prap. Kur ai kaloi pranë tyre, ata kujtuan se ishte dikush tjetër dhe në vend ta sulmonin, zunë të fshiheshin nga frika se puçi i tyre do të nxirren në shesh. Një ditë përpara ishte njoftuar edhe Ebu Bekri për planin e mërgimit. Andaj rrugës edhe ai ju bashkua profetit sallallahu alaihi wasallam. Shumë shpejt të dy dolën nga Meka dhe 3 apo 4 milje larg u strehuan në një shpellë të kodrës Theur. Këndej kundërshtarët kur e morën vesh që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte arratisur nga Meka, mblodhen një grup ushtarësh dhe dolën për ta ndjekur atë. Ata kishin marrë edhe një gjurmues të stërvitur për këtë punë, i cili e gjurmoi profetin sallallahu alaihi wasallam deri në kodrën Theur, kur po qëndronte pikrisht në hyrjet e asaj shpellë ku ndodhe profeti sallallahu alaihi wasallam me Ebu Bekrin radhiyallahu anhu. Gjurmuesi u tha i bindur krerëve: Muhamedi ose është në këtë shpellë, ose është ngjitur në qiell prej këtu. Ebu Bekri, që e dëgjonte gjurmuesin, i friksuar i përshpriti në vesh profetit sallallahu alaihi wasallam. Armiku ka mbritur,
mund të hyjë në çdo çast. La tahzan inna Allaha ma'ana. Mos ki frikë, Zoti është me ne, e siguroi profeti sallallahu alaihi wasallam. Ebu Bekri tha, nuk po friksohem për veten, o i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, sepse një njeri i thjesht jam. Nëse vritet një njeri, unë friksohem për ju. Nëse ju do të psoni ndonjë dëm, atëherë besimi dhe feja do të marrin fund nga kjo botë. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, nuk ka nevojë për të shqetësuar. Nuk jemi vetëm ne të dy në këtë shpellë, por ka edhe një të tretë, Zoti ynë i madhërisëm. Kishte ardhur koha që tirania Mekase të sose dhe Islamit të jepe fati i shtrirjes dhe përhapjes. Afati i Mekasve tani ishte drejt fundit. Zoti i lartësuar sikur kishte vënë perde e syve të tyre, sepse ata zunë të talleshin me gjurmuesin duke thënë: si ka mundësi që ai të fshihet në një vend kaq të hapur? Vallë, a mund të shërbej edhe kjo shpellë dikujt si vend strehimi? Këtu ka vetëm gjarprin dhe akrepa. Një njeri që ka pak mend kurse si nuk do të hyjë këtu. As nuk e pan të nevojshme për të hedhur qoftë një shikim në shpellë dhe u kthyen në Mekë. Sipas planit, profeti sallallahu alaihi wasallam dhe Abu Bekri 2 ditë qëndruan atje. Pastaj gjatë natës atyre u siguruan 2 deve të shpejta. Njërës i hipi profeti sallallahu alaihi wasallam dhe u drefysi këtij karvani, ndërsa tjetrës i hipën Abu Bekri dhe shërbëtori i tij Amir bin Fuhaira. Para se të nisej për në Medinë, profeti sallallahu alaihi wasallam e pa me mall Mekën, qytetin e shenjtë kur ai lindi, u caktua i dërguar prej Zotit dhe ku jetuan etrit e tij, që nga koha e Ismailit alayhis salam dhe i mallëngjyer i drejtua: o Mekë, nga të gjitha vendet e botës ti je më e dashura për mua, por njerëzit e tu nuk më lanë të jetoj këtu. Edhe Ebu Bekri radhiyallahu anhu u shpreh: mirë këta njerëz që kanë dëbuar profetin e tyre, shkatrimi i tyre tashmë është i sigurt. Kur Mekasit dështuan në gjetjen e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ata lëshuan njoftimin: çdo kush që sjell Muhammedin ose Abu Bekrin, të gjallë apo të vdekur, do të shpërblehet me 100 deve. Njoftimin e shpërndan edhe në fisjet të tjera që jetonin përreth Mekës. Nga lakmia për ta fituar çmimin e madh, një prijes beduin, Suraka bin Malik, nisi ta ndiqte profetin sallallahu alaihi wasallam dhe e gjeti në rrugën që shkonte për në Medinë. Pa nga larg 2 deve dhe njerëzit që udhëtonin me to. Kur e kuptoi që ishte karvani i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ju lëshua me gjithë shpejtësi. Çuditërisht, kali i tij mori në thua dhe ai u rrëzua për tokë. Më vonë Suraka bëhet musliman dhe e rrëfen vetë këtë ngjarje. Pra pastaj Hazrat Kalifi i dytë tregon gjithë atë ngjarje që tregon Suraka se si kali i tij rrëzohet disa herë. Më pas Hazrat Kalifi i dytë vijon që kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam urdhëroi Amir bin Fuhairan, shërbëtorin e Abu Bekrit, që të shkruante një fletë garancie dhe të më jepte mua, pra citon Surakan. Kur po nisesha për të kthyer, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam mori një shpallje që paraqikonte të ardhmen. Ai më tha: o Suraka, si do të jetë gjendja jote kur në duart e tua do t'i kesh mbyzylykët e mbretit Kisra? I befasuar nga fjalët e tij e pyeta: të cilit Kisra? Kisra bin Hurmuzit, mbretit të Persisë? Po, tha ai. Profecia e tij u përmbush fjalë për fjalë pas 16 apo 17 vitesh nga hijreti. Suraka ishte bërë musliman dhe ishte mërguar në Medinë. Pas vdekjes së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, u bën kalif Abu Bekri dhe Omeri njëri pas tjetrit. Duke parë madhështinë e Islamit, që vazhdimisht po shtrihe, persët i sulmuan muslimanët dhe në vend që t'i shtypnin ata, u thyen para tyre. Kryeqyteti dhe thesaret e Persisë ranë në duart e muslimanëve. Ndër gjërat e çmuara ishin edhe bizylukët e mbretit, të cilët sipas traditës së tij ai vinte kur ule në fron.
Suraka, pasi që ishte bërë musliman, u arfente krenarisht muslimanve në ngjarjen e hijretit dhe parashikimin e profetit sallallahu alaihi wasallam për të. Prandaj muslimanët ishin në dijeni se profeti sallallahu alaihi wasallam i kishte thënë Surakas, si do të jetë gjendja jote kur në duart e tua do t'i kesh byzylyket e mbretit Kisra. Ndër plaçkat e luftës që ju paraqiten Omerit radhiyallahu anhu, kalifit të atëhershëm, ishin edhe byzylyket e mbretit. Duke i parë ati ju kujtua çdo gjë. Ajo pafuqi dhe ajo kohë e brisht kur profeti i Zotit u detyrua të largohej nga vendlindja e tij për të ardhur në Medinë. Ndjekja e tij për Surakas dhe për njerëzve të tjerë për ta sjellë atë të gjallë apo të vdekur, që të fitonin çmimin e madh të 100 deveve. Profecia e profetit sallallahu alaihi wasallam në atë gjendje të brisht për Surakan. Si do të jetë gjendja jote o Suraka kur në duart e tua do t'i kesh byzylyket e mbretit Kisra? Sa i madh është ky paralajmërim. Sa i qartë është kjo dije e së padukshmës. Kjo madhështi e Zotit ju shfaq Omerit dhe ai porositi të thirrë Suraka. Suraka u soll dhe kalifi i Islamit i dha urdhër që t'i vinte byzylyket në duart e tij. O kalifi i dërguarit të Zotit, ari është i ndaluar për burrat musliman, i tha Suraka. Omeri radhiyallahu anhu ju përgjigj, padyshim që po, por jo në rastin tënd. Allahu i lartësuar veti ka treguar të dërguarit të tij që ti do t'i kesh këta në duart e tua. Ose do t'i vësh, ose do të dënohesh. Kundërshtimi i Surakas ishte vetëm për shkak të rregullorës së shariatit. Përndryshe, edhe ai me siguri dëshironte që ky paralajmërim i profetit sallallahu alaihi wasallam të përmbushej. Ai i vuri byzylyket në duar dhe muslimanët me sytë e tyre e dëshmuan për mbushjen e kësaj profecie madhore. Në disa libra përmendet që kjo profeci, profeti sallallahu alaihi wasallam këtë profeci nuk e bëri gjatë kohës së hijretit, por kur po kthehe nga Taifi. Por në përgjithësi kjo është ajo që përmendet më së shumti në librat e historisë, siç e përmendi edhe Hazrat Kalifi i dytë. Amir bin Fuhaira, pas mërgimit kur erdhi në Medinë, aty u smur. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam u lut për të edhe ai u shërua. Hazrat Aisha radhiyallahu anha tregon këtë ngjarje që kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam erdhi në Medinë, atëherë disa sahabë të tij u smurën. Hazrat Abu Bekri, Amir bin Fuhaira dhe Hazrat Bilali u smurën gjithashtu. Hazrat Aisha radhiyallahu anha i kërkoi leje të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam që t'i vizitonte këta. Profeti e lejoi. Hazrat Aisha më pas shkoi tek Hazrat Abu Bekri dhe pyeti se si ishte. Ai në përgjigje këndoi këto vargje: kullu mri'in musbihun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki malihi. Që çdo njeri kur qohet në mëngjes, njerëzit i thonë mirëmëngjes. Ndërkohë vdekja është afër atij aq sa është lisa e këpucës. Pra vdekja është e sigurt sipas pra Abu Bekrit. Më pas ajo e pyeti Hazrat Amir bin Fuhairan dhe ai këndoi këto vargje: inni wajadtu mauta qabla zawqihi inna al-jabana hadfuhu min fawqihi. Më thënë, unë vdekjen e kam shijuar, e kam gjetur përpara se ta shijoj atë, dhe tha që buracaku vdes për një herë, kurse thot trimi gjithmonë tregohet i gatshëm për të. Më pas ajo shkoi te Hazrat Bilali dhe pyeti, dhe Bilali këndoi këto vargje: ya laita shiri ahli yetini Leila bifajji hauli idkhir wa jalil. Sikur të dija se do të kaloja ndonjë natë në Mekë
edhe rreth meje të ishte bari i Dhkhir dhe Xhelil i Mekës. Më pas ajo erdhi tek i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tregoi situatën e të treve që Bilali, Hazret Ebu Bekri i tha kështu, Amir bin Fuhaira tha kështu dhe Bilali tha kështu. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha pa drejt qiellit dhe lut, Allahumma habib ilayna al-Madinata kama habbabta ilayna al-Mekka wa ashad. Allahumma barik lana fi sa'iha wa fi muddiha wa anqil wabaha ila ma ya'a. Domethën o Allah, na bëj të dashur Medinën ashtu siç ke bërë Mekën, madje edhe më shumë. O Allah, na beko këtë qytet, beko edhe enët dhe macet e këtij qyteti dhe Medinën bëje një vend të shëndetshëm për ne, kurse sëmundjen largoje nga ky vend. Hazrat Amir bin Fuhaira radhiyallahu anhu ndroi jetë në ngjarjen e Pusit Meuna, kur këta njerëz u vranë në këtë ngjarje dhe u kap Hazrat Amr bin Umayya Zamri. Amir bin Tufeli e pyeti edhe duke i drejtuar pra një të vrarë. Atëherë Hazrat Amr bin Umayya Zamri tha që ky është Amir bin Fuhaira. Amir bin Tufeli tha që unë kam parë Amir bin Fuhairën që si ai është vrarë edhe pas vrasjes ai u ngjit në qiell, ndërkohë e shikoj edhe tani që ai është mes qiellit dhe tokës, dhe më pas Zoti e zbriti në tokë dhe i dërgoi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam u mor vesh për të, dhe profeti ja tregoi sahabëve të vet, duke thënë që shokët tanë kanë rënë dëshmor dhe ata u lutën për ne, që o Zoti ynë, tregoi shokëve tanë që ti je i kënaqur me ne dhe ne jemi të kënaqur me ty. Edhe Zoti i Madhreshëm kështu i tregoi profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ky përmendet në Buhari. Pra, këtë gjë e ka dëshmuar jo një musliman, por një jo musliman. Hazrat Amir bin Fuhaira, kush e vrau Hazrat Amir bin Fuhairën? Ka rëfime të ndryshme. Disa thonë Amir bin Tufeli, pikrisht ai që tregoi këtë vizionin e vet, dhe sipas disave Abdul Jabbar bin Salmi, sidoqoftë ai ra dëshmor në ngjarjen e Pusit Meuna. Hazrat Kalifi i dytë tregon ngjarjen e rënies dëshmor të Amir bin Fuhairas dhe thotë që shikoni pra që Islami nuk triumfoi përmes shpatës, por përmes atij mësimi të lartë që zbrite dhe rënjose në zemra dhe që krijonte një ndryshim të jashtëzakonshëm të njerëzit. Një sahab thoshte që unë u bëra musliman sepse unë isha mysafir në një fis i cili u tregua pa besë dhe i vrau 70 hafiz të muslimanëve. Kur ata i rrethuan pra muslimanët, disa u ngjitën në qiell dhe disa ishin përpara, nga që armiku ishte shumë dhe muslimanët ishin shumë pak. Edhe gjithashtu ishin pa armë, ata një nga një i vranë të gjithë muslimanët. Më në fund mbeti një sahab i cili ishte bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam gjatë mërgimit dhe cili ishte sklav i liruar nga Hazrat Ebu Bekri, dhe ai quhej Amir bin Fuhaira. Shumë njerëz e kapën atë dhe një njeri i qelloi me ushten e tij në krahëror dhe ai papritmas tha: Fustu bi rabbil Kaaba, pasha Zotin e Qabes, për Zotin e Qabes fitova. Kur i dëgjova këtë fjalë nga goja e tij, pra ky më vonë bëhet musliman, edhe tregon ngjarjen kur akoma nuk ishte musliman. Thotë që kur i kam dëgjuar këtë fjalë nga goja e tij, u habita dhe tha se çfarë njeriu është ky, që është larg nga njerëzit e vet, nga gruaja e vet, nga fëmijët e vet, dhe në këtë vështirësi kaq të madhe sa që po vdes, edhe atëherë po thot që pasha
për Zotin e Qabes fitova? Mos ishte i marr ky njeri? Pastaj pyeta disa njerëz se pse tha kështu. Ata thanë se ti nuk e din. Muslimanët me të vërtet janë të marr. Kur këta vdesin në rrugën e Zotit, kujtojnë sikur Zoti ka mbetur i kënaqur me ta dhe ata kanë fituar. Kjo më bëri shumë përshtypje. Edhe vendosa që unë do të shkoja në Medinë dhe do ta shikoja qendrën e tyre. Do ta studioja për Islamin. Kështu që shkova në Medinë dhe u bëra musliman. Sahabët thonë që çdo njeri i kësaj ngjarje, pra thotë që një njeri që vritet në këtë ngjarje, i cili është larg nga vendlindja e tij, edhe duke vdekur ai thotë për Zotin e Qabes fitova, pra thotë këtë ngjarje i tregonte që kur vinte tek kjo fjalë nga domethënë ati dridhe trupi edhe i lotonin syt kur pra ky njeri i tregonte këtë ngjarje. Pra kjo tregon që Islami u përhap nga meritat e tij dhe jo me shpatë dhe jo me zor. Gjithashtu thuhet që Hazrat Amir bin Fuhaira kur ra dëshmor, fjalët që ai shqiptoi ishte edhe fustu wa rabbil Kaaba ose fustu wallahi, këto të dyja pra rrëfime, të dyja kanë të njëjtin kuptim. Këto fjalë kanë thënë edhe sahabët e tjerë kur ndronin jetë. Edhe kalifi dytë thotë se kur ne lexojmë historinë e Islamit, dim që sahabët kur shkonin në luftë, ata ishin të bindur që vdekja për ta ishte fatmirësia dhe kur merrnin në një lëndim nuk e merrnin si breng por si lehtësim. Edhe ka plot ngjarje në historinë e Islamit që shumë sahabë kur ranë dëshmor në rrugën e Zotit, këtë gjë ata e quajtën liri, këtë gjë e quajtën si rehati. Për shembull, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte dërguar hafizët drejt mesit të Arabisë për të dërguar mesazhin e Islamit, dhe ndërta ishte Haram bin Malhan që shkoi tek kabila Amir dhe tek kryetari i tyre Amir bin Tufail. Fillimisht ata pra këta mohuesit u treguan hipokritë dhe e mirëpritën, dhe më pas kur u qetësuan që ai kishte hyrë në mes, nga mbrapa erdhën dhe i qelluan me një shtizë. Haram bin Malhan kur kuptoi se po binte dëshmor, tha Allahu Akbar, fustu wa rabbil Kaaba, më thënë për Allahun fitova për Zotin e Qabes. Më pas ata sulmuan, rrethuan të hafizët e tjerë, dhe ndërta ishte edhe Hazrat Amir bin Fuhaira që ishte i slavi liruar i Hazrat Ebu Bekrit, dhe që ai që e vrau Amir bin Fuhairan ishte bërë musliman, dhe ai tregonte që ishte bërë musliman pikërisht për shkak të kësaj ngjarje, sepse Amir bin Fuhaira gjithashtu i tha pikërisht këto fjalë kur po ndronte jetë. Këto ngjarje tregojnë se sa fatlum kanë qenë këta njerëz, sidomos Hazrat Amir bin Fuhaira, i cili pati mundësinë të shërbente së pari Hazrat Ebu Bekrit dhe më pas të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ishte shoqëruesi i profetit sallallahu alaihi wasallam gjatë hijretit. Ai për 3 ditë radhazi u çonte ushqim profetit sallallahu alaihi wasallam dhe Ebu Bekrit në shpellën Theur. Pra u çonte dhit që ata t'i milnin, sepse në atë kohë ushqimi ishte qumshti i dhive. Ishte pikërisht ai, pra Amir bin Fuhaira, që me urdhrin e profetit sallallahu alaihi wasallam i shkroi garancinë për Suraqën gjatë ngjarjes së hijretit, siç e dëgjuam. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam u njoftua prej Zotit për ngjarjen se ai kishte rënë dëshmor. Pra shkurt, nëse mund të themi, Amir bin Fuhaira ishte i tërë i besnik. Në çdo rast ai tregoi besnikërinë e tij ndaj Islamit, ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Allahu i ngrit nivelet në xhenet vazhdimisht.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر